koalicionit bashkë fitojmë në zgjedhjet e 14 majit. Sulot në Preva pak më parë kishin pyetje, po? Po, te fushata, por edhe te pjesa e zotit Beko, kandidatit të PD zyrtare. Është e vërtetë që ai ka pasur një takim me një qytetar që ka thënë votoj për Veljen, por ajo që bie në syr se sot zoti Beko ka thënë që unë e kam thënë dhe do ta them në çdo takim, vota për Erjon Veljen do të thotë më shumë korrupsion, më shumë kulla, më shumë taksa, më shumë punë për oligarkët. Sfidoj folkloristët të përmendin qoftë një emër oligarku. Ka dalë me emra zoti Beko për oligarkët. Jeni është bashk koalicioni bashk fitojmë që nuk i ka përmend oligarkët zoti Berisha. Koalicioni bashk fitojmë ka përmend dhe përmend oligark pa asnjë lloj hezitimi. Ka bërë gjithçka dhe po bën gjithçka me programin e tij që t'i jap fund sistemit oligarkik. Problemi edhi Ramës apo i oligarkëve është? Janë ata që e drejtojnë Ramën apo Rama drejton ata? Është Rama kryesori pa asnjë diskutim. Po si do silleni me ta nëse vini pushtet? Si do silleni me ta nëse vini pushtet? Se ka shkelje ligje aty? Jo, un sillem ligji dhe vetëm ligji. Po a kanë shkelur ligjin? Nuk jam kundër të pasurve. Sigurisht. Un jam për zbatimin e ligjit me rigorozitet dhe me vendosmëri. Le të dalë një zyrtar i sotëm dhe të më thotë mua se ti ke shkel ligjin me këtë firmë apo këtë firmë apo këtë firmë. Le të dalë një, thotë. Këta që me dezinjun, këta nuk kanë lanë aktimin pa verifikuar, po ka gjithë zero. E shumë e thjeshtë kjo, se e ndëgjoj shumë si do i luftosh. Unë nuk jam kundër pasurimit njerëzve, jo. Kryeministri ka dy gjëra ndorë në këtë mes. Të zbatoj ligjin dhe të mbikëqyr shpërndarjen e tarrave. Të mbikëqyr shpërndarjen e tarrave, do thot të rrisish rrogat, të rrisish pensionet, të investosh në jetën e komuniteteve. Ti në këtë mënyrë çon dhe ka qenë një moment kur më herë do ta sjell grupi i Bostonit, një grup shumë prestigjioz i Universitetit të Bostonit, ka një publikim me parathanjen e Tony Blair, në cilën kanë pa jo Guinnessin, po kanë pa një tregues të tyre se si kanë shpërndar qeveritë e botës tarrat në favor të komuniteteve. Shqipëria rendit te katërta. Është Zvicra, është një vend afrikan, para në vend të dytë ose të tretë, janë tre vende, Shqipëria e katërta. Pse? Rrogat dhe ndërtimi rrugëve. Ti ndërton rrugën, para ti çon për komunitetin. Ti ndërton ujësielsin, para ti çon për komunitetin. Pra, qeveria ka shumë në dorë, po Edi Rama ndërton rrugën me 24 milion euro. Dakor, për zotë dhe vjen 90% të saj. Pyetja është drejt për drejt. Çfarë do bëni ju me këta 10 vet? Janë 10 vet, 10 ndër, do të themi, oligark financiar, ekonomik, që marrin lejet, koncesionet, tenderat, tokat në Bregdet, PPP-t dhe të gjitha. Dhe absolutisht çdo gjë që rrën në kundërshtim me ligjet nuk do të njihet. Çdo gjë që është dhënë në kundërshtim me ligjet nuk do të njihet. Se ju keni do zbatohet, se ju keni pasur, se ju keni pasur, do të thënë histori me këta, kanë kaluar nga ju te zoti Rama këta. Ta them unë. Të njëjtët janë. Ta them, ti kanë kaluar. Tani për më të pasurit po të garantoj që gjatë periudhës që kam qenë në kryeministër, e para shumë rrallë kanë kërkuar dhe çdo kërkesë që ka qenë e paarsyeshme është refuzuar. Po të them të vërtetën, shumë rrallë. Shumë rrallë. Nuk ndikohesha unë nga lobimi, jashtë po. Së dyti, në gard hapur, është i mirëpritur çdo njeri. Së treti, ka patur prej tyre që për mendimin tim sot e them, pa drejtësisht janë penalizuar dhe nuk i kam ndihmuar. Nuk i kam ndihmuar.
në vlerësimin tim të ligjit, nuk e meritonin atë qëndrim, por un nuk kam ndërhyrë. Doktor, pra nuk kam ndërhyrë në favor tyre. Sepse po të ndërhyja në favor tyre un një herë, hapi çdo portë. Dhe un kam lejuar procesin ligjor të shkojë siç ishte procesi. Doktor, dakord, por në kohën tuaj, në kohën kur ishte kryeministër, se mos kthehemi kaq gjatë, por vetëm një ndërhyrje kisha. Ju kishit grupin parlamentar të Partisë Socialiste ku ishin gjysma ishin biznesmen, gjysma ishin oligark. Pra oligarkët atëherë ishin të ndarë me opozitën dhe me qeverinë. Kurse sot janë pothuajse shumicë të gjithë me qeverinë, ashtu siç e tha Arioni, krimi organizuar etj etj. Dhe që të gjithë ta domun do ndikojnë në zgjedhje. Edi Rama, pra më thash Edi Rama. Po pra. Pra më thash Edi Rama. Në kohën time kishte një gjë, ta them. Kur ne luftuam korrupsionin, por ne luftuam korrupsionin brenda PD-s, siç e ditë brenda qeverisë. Altin Dumani, që kryesoi task force-in kundër korrupsionit, nuk hapi një dosje të vetme të krahut të majtë. Por unë beta vlerësues për te, për dosjet që hapin në krahun tim, sepse parat ishin në krahun e qeverisë. Një ditë ai dha dorëheqjen. Po kjo pra them. Me që jemi të Altin Domani, sot ju ka bërë një padi, zoti Veliaj, për shpifje, për këtë çështjen e iranianëve. Po e kanë shumë, e kanë si për shpifje, urdo, për shpifje iranianëve. Po. Atë, ka bërë një padi në SPAK sot. Erion Veliaj, të shkoj, të rëfej udhëtimet e fshehta që ka bërë në Teheran në vitet 2008. Të shkoj, të rëfej. Atë ka paditur. Po këtë pra. Atë? Po. Mirë. Dhe ka paditur, ju ka paditur ju për shpifje? Po, mirë, mirë, dakord. Mirë. Keni koment për padin që ka bërë sot? Po, edhe për us për këtë denoncim. Padin që ka bërë sot e ka bërë për fushat elektorale, por tjeti sigurt që dosja iraniane nuk do t'i ndahet ati. Qëto të dosja iraniane? Qëfar uptimi flisë në jo? Dosja iraniane flasë në këtë kuptim. Dhe cili është qëllimi? Ai ka bërë vizita, dhe mua më shtan në atë kohë që ai ka bën vizita në Teheran. Nuk kam arrit të kuptoj së tani. Gjitha të motive që i pëshin, unë nuk kam arrit ta kuptoj. Pse? Por, dëshmia e italianit se Bruno Preseci, Alberto Preseci, pronari real i djegësit të Tiranës, është i lidhur me kompaninë më të ish komandantit Pazdaranit. Kjo është qetësuese dhe se parat e Teheranit riciklohen. Por nuk ka njeri më të lidhur në Shqipëri me djegës në Tiranës se Erion Veliaj. Dakord jemi këta, pa ju ka qonë në SPAK, ju do t'i qonë në SPAK të këto. Këto janë akuza penale, doktor, këto kanë vlerë në... Ate e kanë seksion partije, mërë s'ka. Dakord, po këto akuza që bënë ju për Iran e tjere, këto doktor, këto ngele pasaj fjallë Kazani fushate, po nuk shumë, po nuk të në akuza penale. Këto Gabriele, ja tha piranjave, nuk mi tha mua. Dakord, po në sa... Aja, ja u tha piranjave këto. A du t'jetoj drejtësia këto, po jo, doktor, se ndryshe këto ngele fjallë fushate pëste. Mua me dërguën fotografit e Presecit me ish komandantin e Pazdaranit, me dërguën fotografit e një njeriu tjetër, Miljad Lops, i cila shoferi Bruno Presecit, kishte qenë shoferi Gabrieles. Gabriele thot se çmontuam në Konstancë një incinerator të viteve 70 e paketuam dhe e sollëm. Po ku është pra incineratori, zoti Berisha, se këto janë, domethënë, respekt për ose vlerësim për kolegët. Tani po të ketë për kolegët, po duhet të jenë se sot vendi prokurori, po të kishte vendi prokurori.
Po të kishte vend i prokurorin. Po dakor, po ku është incineratori? Ku është incineratori i Rumanisë? Tani, ku është? Nuk jam vetus, ti po më pyet mua, unë po them çfarë ka thënë. Po shtroj si logjik pa. Ai që ka thënë ky. Ai është i gjallë edhe prokurori. E din ti se kush është ky? Ky ka qenë këtu. Ky ka qenë këtu dhe si çka përshira enigma. Ky Gabriel ka qenë këtu. E kanë dënuar gjoja 2 vjet. Nuk ka, e kanë liruar. Dhe çfarë dënimi ka dhënë? 5 vitet mos shkelish në Shqipëri. Por laptopi i ti është në drejtorinë të policisë. Laptopi Gabrielit, se laptopi ka të gjitha Gabrieli. A duhet të jetoj drejtësia këto prof? Se thash në të gjitha drejtësia. Po të kish drejtësi, po drejtësia. Ti i ke pasur fjalët e tij se sot për prokuror dhe për skapin. Nuk lidhet pra, nuk lidhet Tirani Erion Velis me këtë në mënyrë kaq solide sa e lidhni ju. Urdhë. Nuk lidhet kështu, nëse s'kemi prova të tjera. Cilat prova? Fakte të tjera. Pare, nuk lidhet vetëm me, domethënë se ju thatë më kanë thënë, më kanë lëruar, më kanë. Jo, ajo që jam njoftuar, ajo është e sigurt, po. Ajo është e sigurt. Falni minut. Dhe ajo dihet, ai se mohon dot atë. Se mohon që ka qenë tërë. Se ka mund të dalin dokumenta të tjera apo jo. Po ti ju ka çuar sot në spak pra tërë pa ditën, të ka bërë çuar në spak dhe ju ka ftuar dhe juve sa për të kaluar rallën këtë javë se janë zgjedhjet. A kupton? Ai e di që do përfundoj me dosin. Sepse riciklimi i parave të Tehranit në Tiranë është akt absolutisht shumë i rëndë. Kompania e cila ka lidhë Bruno Preseci është në sankcione europiane dhe amerikane. Unë do preferoja më mirë që ju të bënit një fushat për atë për rrezikshmërinë e ndotjes së ajrit në Tiranë, që është një alarm. Unë s'po bëj fushat për lidhjet e Iranit, se sa për këtë që është pak egzageruar. Ju po më pyesni, unë fola për ajrin, këtu fola jo pak për ajrin. Ka që kemi ngjarje se ju ka çuar në spak, prandaj. Unë nuk po bëj fushat. Ju me fushat dhe unë përgjigjem. Jemi mes fushatës dhe jemi mes fushatës dhe fushat duke bën. Ju e keni thënë në fushat, ai ju ka pas ditur në spak dhe ne po ju pyesim. Kjo është logjika. Jo në fushat. Unë e kam thënë në konferenca shtypi. Këtë çështje e kam thënë sepse un kam një temë shumë e dashur e juaja kjo. Kam dakor, po, kështu që është ja. Ja ku e keni. Bruno Preseci, është ky, italiani Bruno Preseci. Ky është mapna president, është Ali Aliabadi. Ish komandant i Pazdaranit. Prit, ja ky është ky këtu. Po dakor, tako po. Prit një minutë. Ky këtu kush është? Jo, kam frikë se nuk është Erion Velia, doktor. Mua mos jetë, s'ka gjë. Është një këngëtar rock. Jo, unë kam si çik, e kam, jo, nuk kam. Prandaj shkojmë provat të rastit, s'ka. Është një këngëtar rock, nuk është Velia. Jo, nuk thash se është, po po pyeta. U pyeta ju vetëm, u pyeta ju, kush është? Nuk është ai. Kështu që mos jetë, s'ka gjë. Nuk është. I ngjan pa. Edhe po ishte në më qartë. Nuk është ai, është Joe Walsh. Pra, këto ai. Velia e ka çuar në spak, presim përgjigjen nga spaku, pastaj sigurisht përgjigja e gjykuar dhe para gjykuar. Po unë, duke qenë se jemi në fund, dua të them edhe në një temë të fundit, dua të flas për gjuhën e përdorur deri tani në fushatë. Dua të flas për gjuhën e përdorur nga kryeministri në fushatë. Edhe kjo është një tjetër temë që të paktën deri tani ka krijuar debat. Dua të shohim bashkë një artikulim të kreut Partisë Socialiste për ju gjatë fushatës, për ju personalisht, por gjithashtu edhe koalicionin tuaj. Ta shohim bashkë. Shpun ka familja mirë me një kusar të damkosur si kusar, me një zhele që del për dit rrugve, e merë në përgoj gjithë dynjan, sikur është i çmënduri i lagjes tu. Është një zorë qore në trupin e Shqipërisë, një zorë me dy koka. Si do shkoni ju atë ditë në votim? Do jam e të mbisa nga epitetet tjerë. Tani, ka dy alternativa. Të merresh me gjuhën e tij koprolalike, do thotë ta dyfishosh atë. Dhe unë nuk e bëj atë. Nuk e bëj në respekt të qytetarëve, sepse fjalori të jep mundësi të pafundme për të përgjigjur me të njëjtën gjuhë, siç thuhet. Por nëse unë përgjigjem me të njëjtën gjuhë, unë spostoj vëmendjen nga hallet dhe problemet e qytetarëve, respektin ndaj qytetarëve, kurse ai përpiqet me çdo kusht të shmang logarithanjen, përpiqet të fsheh
vjedhjet e të mërshme që u ka bërë qytetarëve, të përpiqet të fshe indiferencën totale që tregon ndaj tyre, me fjalë të tilla, dhe pastaj të, si thua, të tërheq diskursin në fushën e koprolalisë, se si flet ky, por sharja nuk është vlerë, është sharje, ofendimi nuk është vlerë, është ofendim. Fjalën kusare ka marrë nga juaj, ju e keni nxjerrë. Dhe po mor zotëri, po pse e përdor nga unë, nuk do thosë se shplahet aty. Sepse aty ka firmos, ka firmos paf 420 milion euro, ku janë? I ka normalën e tij, prapa Bruno Presesit është Edi Rama, Erjon Veliaj, se kush që t'jap para në atë mënyrë se ekziston në Botmur. Ta tatojnë gjithë shqiptarët, 17 euro për tonë plera pagojnë shqiptarët më shumë për këta dy. Po kur i tha OSB-ja këti që ke 200 milion euro offshore, çfarë bëri ky? Po çdo njeri i lirë, po t'ja thosht e hidhë të ngjyq një ratë parë, minimumi. Hajde faktoj, adi. Po se edhe do të ngjyq se nxjerr faturat nga offshore. Ky pastaj çfarë bën? Përdor këtë fjalor për të krijuar një efekt mediatik dhe në disrespekt të plot ndaj zgjedhësve. Po pra, po e krijon këtë efekt, zoti Birë. Këtu është problemi. Jo, nuk e krijon dot, sepse kam bindje që e di si me daulle, me dajë, me kazan, shqiptarët kanë lexuar në të gjitha anët, plus ka që njohin dhe afër dhe e dinë që ky është shprehje një dificitit të tmerrshëm në edukatën familjare që ka, sepse i përket një soj që urrenin qytetarët. I urrenin qytetarët. Tani, dhe familja nuk... Jo, familja, nuk jo, në këtë minutë nuk flitet. Jo, një minutë. Shiko, familja nuk është e përgjithshme, është e të gjithve. Por në qofë sa i flet në këtë mënyrë, në qofë se flet në këtë mënyrë, ne nuk e kemi jetuar atë periudhë, e bën këtë se familje, ka kamerat. Për familjen e tij thonë ka fjalë të mira për teatrin. Për teatrin, sidomos për aspektin familjar. Jo, jo. Gjelat. Po mos ti futemi kësaj jo, se s'kam dëgjuar. Jo, futem që shkem te, apo jo. Se nëse i jati në vitin 1988, nuk ka të bëjë edukata e Tiranës në zgjedhjet, ka të bëjë mesazhi politik. A mund të thash pak? Jo. Jo, shikoj problemi këtu. Në vitin 1988, në mbledhjen e presidiumit të Kuvendit Popullor, mund t'u jap proces verbal dhe çdo gjë. Referohet rasti Hafzin Els. Po dihet ai. Njeriu që mërshëm është rasti. Njeriu që pritej. Aty kishte. Aty kishte 2-3 intelektual. Dhe i vetmi intelektual që firmosi është Krishtaq Rama. Nuk mos përmend emrat. Kishte intelektual të tjerë që nuk firmosin. Po çfarë ka kjo me Koprolalin? Tani po flasim për gjë specifike. Ne nuk po flasim për shumë drejt. Pyetja që dhon po si. Tek koprolalia vjen se ky këtë vlerësim ka për njerëzit. Ky ka për çmim për njerëzit, ka për çmim për qytetarët. Hemo thot thujë ç'të duash këtyre. Po se jo, pa këtu problemi, ai bën me qëllim atë për të shpangë llogaridhënien. Mo atë po dhe kjo. Dhe ju keni rënë prej ti, këtu është problemi. Jo, keni fushatë. Jo, ai po bën fushatë dhe ju shkoni pas. Jo, nuk është vërtet që shkoj fare pas. Jo përkundrazi. Shkoj fare pas. Unë rri me problemet që aju ka krijuar qytetarëve dhe vetëm një gjë që bëj unë, u kërkoj njerëzisht qytetarëve që të mos angazhohen në diskurs për fjalorin e tij koprolalik, por të shohin problematikat. Po kandidatët, si keni, është vendimi juaj i koalicionit apo është vendimi personale të kandidatëve që nuk i përgjigjen fare të gjitha goditjeve politike? Ai thot fakte, retorik. Kupton? Ai sot deri në tallje, deri ai shkon deri në tallje në të vërtetë. Dhe kandidatët tuaj janë kështu si prej jo, kandidatët Danimarkë, kupton si në Danimarkë, që nuk flasin për Rusjelcin, për bravo. Kandidatët nuk mjafton. Merren vetëm me qytetarin. E keni vendosur ju, e është ndarë kjo. Ata merren me qytetarin. Politikisht merrem unë me të, natyrisht jo me gjunë e tij. Se po të merrem me gjunë e tij,
un pastaj ja tregoj vend. Më mungon alternativa, më mungon koha për alternativën, më mungon koha për problematikat që u ka krijuar qytetarëve. Doktor, ky ju drejtohet, shoh që drejtohet shpesh grave, domethënë thotë ju janë kësha zemrën e tjerë e tjerë. Pse e mendoni se e bën këtë? A mirë që ma thekte, kjo është shumë interesante. Ky beson se mund ta emocionoj elektoratin gra. Grua, mund ta emocionoj. Dhe dihet që betejat janë në rrafshin emocional psikologjik, kjo është e njohur. Por çfarë tregojnë face reading? Ne bëm face reading. Ja u dham kompanive dhe bën leximin në fytyra, emocioneve në fytyrë të grave. Fatmirësisht gratë janë më ekspresive se sa burrat në fytyrë. Dhe u bë 80% e grave në Elbasan, në Shkodër, në Korçë, për çmim dhe për të mos thënë gjerë në neveri për fjalën e tij. Për çmim gjerë në neveri për fjalën e tij. Tani i ka dalë kallaj këtij. Ky është njeriu më mizogen në historinë e Shqipërisë. Dhe nuk e them vetëm për ato akte gjestet e tij që thohet banëve të qeverisë, apo edhe në rrethet e tij të ngushta, por e them sepse ky eni se ti e marrë me këtë temë, nga 2013 gjerësot janë 135 gratë të vrara. Unë po të garantoj që ka rrezik të marrim dy kontinente zbëjnë kaq. 136 gratë të vrara. Më ka fajnë e Tiranë për këtë? Sigurisht fajnë kryesori qeverisë. A e këtë një gjuhë, më falë një minutë. Mirë më thekte, dakor. Nuk është krim në familje. Jo, prit. Jo, nuk është... Unë nuk them se prit, po ka një gjë ama këtu. Ka një gjë. Ka një gjë. Janë vrarë gra dhe në konë kërë qëtë, pa ka shumë ajo... Asë një treta e këtyre jo. Asë një treta. Janë statistikat aty. 135, 36 gra. U vra një javë 5 gra, nuk tha një fjalë. Pa ishte gjëmë komtarë, mërë. Të vriten 5 gra në një javë është gjëmë një kombi. Sepse është jashtë çdo lloj morali, tradite, edhe shqiptare dhe ashtu më topi. Është një barbari. Po sigurisht, kur ky hesht, kriminal ndihen të lirë. Kur ky thot, të hanë kokë në njëri tjetit, është licencë për të vra. është licencë për të vra, më topi. Po në qofë se vritë 135 gra, çfarë do bëhesh? Çfarë po t'ishe kryeministër? Unë do studioja. Ligjet më të rrepta të botës për mbrojtjen e grave do t'i bëja. Absolutisht. Po. Nëse doktor, juve nuk i kemi të këqija ligjet. Jo, dhe mos mendo se nuk ndikojnë. Ndikojnë që ç'kemë të. Jemi edhe për 5 ditë doktor, 6 ditë ka zgjedhje, janë zgjedhje lokale dhe është betejë e juaja pasi jeni rikthyer. Do t'i fitoni këto zgjedhje apo do bëni alibinë e atyre që nuk i patët gjatë para se të ishte pushata dhe do të mbani përgjegjësi apo jo për rezultatin? Një, gjersot jemi fitimtar pa asnjë diskutim. Urdhër ja ku i ke. Ja, sondazhet nuk ju nxjerrin fitimtar. Edicion ato sondazhe, a e morë veshtit? A e dëgjoj të rregoj një sondazh të bukur. Se ata është po. A i është zenit? Erjon, ajo është zenit, po është tjetëri, më i fort është këj tjetëri. E nxjerr një sondazh, po real kjo, 100%, tret i pare të Erjon Velis, 67% e nxjernin Hajdut, Vjedhës, 65% e nxjernin Fallës, si që është Fallës, dhe 64 apo 68 gënjështarë. Tani, na doli polli, dit nga doli apo jo, kujtë ja jepë qilësin e shpisë, Erjon Velis apo Belin Kliqit. Për ta nxjerrë që i besojnë çilës dhe shpizër jonë velis, për këta ka qeshak, pa mund besojnë të polë, mërë zëtër jam do, për si, mërë, polë i porositur, po, eksakt, jo, ja, unë e kam polë që u thartë e kam tu, am do, për që nxjerrë tre shtylla tre. Kur shofun polin, pasi e publiko, pasi e përdora disa herë, shofun polin,
Kujtë ja jep çelës në shpisë. Janë të njëjtat polla që në zorën dhe ju fitu zvjet. Jo, jo, po më gjamë ty. Po të garantoj. Sali Berisha, kur s'ka falsifikuar polla dhe nuk ka bërë polla si parti. Nuk bëj polla partijake. Pse? Sepse nuk janë të sakta, bëjt shtë dushti, nuk t'i bën sakta partija polla. Sulo, jemi në fund? Jo, te kjo përgjegjësia e Rakiplarit jam sepse. Jo, jo, qilësave, jo, sepse ju, domethënë, në bas zgjedhjeve keni në statut që nuk apo keni statut që do bëni vetë besim, po, do bën automatikisht. Përzie lokale është statuti nuk është vullneti im, ka zbatim automatik statutit. Pra do kaloni në vot besim qofse. Pa asnjë diskutim. Nuk do ketë ndonjë reflektim më të thellë sepse ka dua dhe një koment këtu për kthimin e Zotit Basha të mundshëm në Zoti Basha në dhe Ali Brava janë të larguar. Po ta thonë që në janë larguar juve, kështu që përfundimtare përgjithmonë nga Partia Demokratike janë dy pengje mirane Tedi Rams dhe s'kan asnjë lidhje. Do kthehet në Partinë Demokratike zyrtare. Do hapi një proces gjendjesh. Ata kanë ata hapi një proces për opozitën. Ata kanë turpin e tyre politik. Që e poshtruar vetën në këtë shkallë sa askush tjetër në 32 vite. Por, partë të dy kanë marrë çdo gjë nga kjo parti dhe ushtruar në vegla të shpërfytyruara të kundërshtarit të kësaj partie Edi Rams, është zgjedhja më e turshme që ka bërë kush në 32 vite. Asnjëri se ka bërë këtë. Së fundi, me vërgjësit politike. Të bëj një, pa, një apel zgjedhësve. Jemi po, jemi ve pak ditë para zgjedhjeve, po, pa tjetër. Duke shfrytëzuar këtë moment, për shles çdo zgjedhës, ku do që ndodhet, dhe kam një lutje të njerëzishme, që me datën 14, se cili shqiptar me drejtë vote në Shqipëri, çdo qytetar shqiptar në emigracion dhe diaspor që mund të vinë në Shqipëri, të shkojnë në qendrat e votimit në këtë vot historike, e cila rivendos pluralizmin, e cila u jep mundësi shqiptarve të çlirohen nga sistemi më i shëmtuar, nga tirania e varfrisë, e vjedhjes, e drogës dhe krimit që ka vendos Edi Rama në këto 10 vite mbi ta. Ndryshimi është në duart tuaja. Bashk fitojmë. Votoni numri 1 fitore. Suksese. Faleminderit. Ditën e diel në 14 maj Zoti Berisha, sigurisht pas ditës deri këtu të analizojmë rezultatet. Faleminderit edhe kolegëve, Sulo Rakiplari, ne shihemi nesër mbrëmje në orën 21:24. Natë mirë.